Gatimi me gaz është një ndër mënyrat më të thjeshta dhe me kosto më të ulët ndaj edhe përdoret nga një pjesë e madhe qytetarve. Por nuk janë të pakta rastet e incidenteve të shkaktuara nga pakujdesia apo mundimi në mënyrë të gabuar i pajisjeve. Shefi zjarfikses në Elbasan, Taja Ralla, intervistuar nga televizioni Skampa, thekson se është jetike mundimi në mënyrën e duhur edhe nga një specialisti certifikuar i bombulave të gazit. Kemi thënë disa herë dhe vazhdojmë të themi përsëri, bomblat e gazit janë me rrezik dhe ato duhen patjetër që të merren bomblat të mira të kolauduara. Bomblat 10 litrosh janë për gatimin në banesë, pasi dalin nga fabrika me një kolodim 10 vjeçar dhe mas 10 vjetëve kolidohen prap nga subjektet të licensuar që janë që kontrollohen për vazhdimësi në mëtejshme të përdorim të asaj bomble. Nuk mund përdorim bomblat 5 litroshe dhe me pak parësi, janë bombla që përdorim për kampingje, nuk përdorim në banes, janë shumë të rëzikshme, kam probleme me mbyllin dhe hapjen e gazit, dhe gjithmon probleme aty e kanë shfaqur, ku shumë rastet zjarëve janë të kësaj natyre me këlloj bomblash, me bomblat 5 litroshe. Dhe më dvogla. Mund të bëjnë dhe vetë do kujdes ke vendose gominës dhe shërngimi i bombës dhe shërngimi i saj, por gjithmonë duhet që të mos provohet me shkrepse, se zakonisht e provohet me çakmak ose me shkrepse. Aja nuk provohet, ka rësi që të vesh dorën aty dhe ftohtësia, se aji gazi është shumë i ftohtë që rrjedh, ftohtësia kupton që ka rrjedhë bombla. Por subjektet që janë të licensuar me që shpërndajnë bombla, ato të vinë të ndrojnë bombëllën vetë të shpia dhe je më i sigurt. Po ashtu një rëndësie veçanti duhet kushtuar edhe vendit ku bëhet mbushja e bombulave të gazit, pasi shpesher njerëzit bien prej mashtrimeve dhe i mbushin në vende jo të certifikuara. Nuk lejohet mbushja e bombla në përpikat e autogazeve që përdoren për automjete. Pasi atje mund të mbushësh, thjesht i ikën, po ato edhe mund të kontrollojnë. Të gjithë subjektet që janë të licencuar për atë punë. Elbasani ka boll nga ato që ta bëjnë shërbimin nëse s'ke mundësi që ta marrësh atje, ta binë edhe shtëpi bombën dhe ta ndrojnë, je më i sigurt. Me fillimin e stinës së ftohtë rritet edhe përdorimi i bombulave të gazit, qoftë për gatim, qoftë për ngrohje. Ndaj për këtë arsye është shumë e nevojshme të tregoheni të vëmendshëm dhe të kujdesshëm për të mos pasur probleme.